si u ndjeve në premierën e filmit, në premierat e tjera që keni patur pastaj në në lëvizje, në qytete të tjera, në vende të tjera, çfarë komentesh ke marrë? Na trego pak më shumë për këto emocione. Në siklet, me të drejtën. Sepse një aktor në siklet. Po. Okej. Okay. Ndodh në përgjithësi. Okay. Por aktorët janë në jetën e tyre, nuk është se janë edhe aq komodë, kupton. Janë introvertë. Brenda rolit. Po. Se nuk je vetë, ja, i ke ikur edhe i në rregull. Po në premier jam ndjerë ciklet për shkak se nuk është bërë ndonjëherë në Shqipëri në një premier e atyre për masave. Ishte diçka shumë, shumë e madhe, gati hollywoodiane për Shqipërinë të paktën apo për rajonin, po mendoj. Dhe ishte diçka shumë, shumë e bukur, shumë pëlqeu, interesante, pra. Po nga një anë vihesh, u pritje. Me ditë se isha dhe unë atje me mikrofon duke bërë neata pasaj që bëm pyetje gjëra. Ishte Hollywood, ishte Hollywood. Që nga prezantuesi vinte dikush ta hapte derën e makinës. Ne si jemi mësuar me këto. Ishte dhe. Me që jemi këtu, doja që të jepja këtë informacion, pra është në kinema, ndërkohë filmi në kuadër dashurisë në Shqipëri, Kosovë, Maqedoninë e Veriut dhe në Malin e Zi, nga data 8 nëntor në Belgjikë dhe Luksemburg, gjithashtu nga 9 nëntor në Mbretërinë e Bashkuar, nga 9 nëntor edhe në Zvicër dhe nga data 11 nëntor në Greqi, në Cineplexin e Selanikut, në 19 nëntor pastaj do të jetë edhe në Kanada në Innistown Hall Theater në Toronto. Me sa shikoj këtu, kështu që është një turne botror tani i filmit që po shkon gjithandaj. Çfarë të kanë thënë të tjerë, njerëz të afërt të tut, për shkak të kanë parë, përveç këtij që ta mirish ti me thik. Ti me thikë, okay. Bashkëshortja. Ja. Të gjithë e kanë pëlqyer. Të gjithë e kanë pëlqyer, edhe me disa profesionistë që kanë folur, në fakt besoj është filmi komedi më i mirë i bërë në Shqipëri për zhanrin e vet. Historia rjedh ka shumë humor,